po spekulohet për çfarë lakim emrash, prap kthimit të familja e Shari, ku ta diun, ju lutem, posti i presidentit ka kritere se kush mund të jetë president. Nuk mund të zgjidhet presidenti vetëm për efekte emocionale apo për populizëm, për dhënë një efekt ku ta diun se natyra e Shari përdor zoti Kurti duke manipuluar me vlerat e familjes së Shari. Ajo është një familje shenjtë, ajo qëndron te themelet e shtetit. Nëse vërtet respektohet familja, respekto kushtetutën, respekto rendin kushtetut, ligjet, zhvillimin e vendit, mos lejo ikjen e rinis, mos krijo jo stabilitet dhe pasiguri në vend, dhe ja ky është respekti ndaj gjakut, dëshmorë ndaj familjes Jasharin në veçantë. Kështu që ne kemi qenë në situatë kur këto precedente politike që po krijohen, po fillojnë të zëvendësojnë edhe normat e kushtetutës. Pra, vendimi i fundit të gjykatës kushtetuese vërtet ka treguar se ka dalë për rolit vet, se është kapur si mekanizëm. Unë jam ai që kam qenë gardian të rendit kushtetues dhe shtetësisë. Mirë po, vendimi i fundit ka treguar se ai mekanizëm është i kapur. Dhe ajo ndodhi pikërisht me aty janë 3 anëtarë ndërkombëtar dhe 3 janë vendorë, se është e hendikepuar gjykata kushtetuese sa i përket numrit të anëtarëve, që duhet të ketë 11. Dhe tani vizita e tij në Paris e solli me automatizëm një vendim që shkeli vetë interesin, domethënë vetë misionin dhe objektin e subjektin e trajtimit që ka kjo kushtetuese, kjo gjykata kushtetuese. Kështu që ne po me këtë tendencë, këto precedente politike t'i kthejmë norma kushtetuese ose duke shkel të mizavendësu ato, atëherë po krijojmë një cikël të vazhdueshëm të krizave, i cili do ta përcjell edhe çdo proces i rëndësishëm shtetëror, siç është kjo, po që ishte më herët në ajo zgjedhjes së sekretarit të kuvendit, po kthehet në betejë politike që për mua nuk janë asgjë tjetër përveç të tendenca për të instaluar supremacinë e vet politike, për ta kapur shtetin ose për ta bërë atë jo funksional. Nuk ka mundësi që proceset që janë kushtetuese të politizohen. Kjo po ndodh sot në Kosovë në vazhdimsi, edhe kjo nuk i shërben rendit, stabilitetit kushtetues dhe as sigurisë. Kjo tani nuk po shfaqet më vetëm në jo seriozitetin edhe pas mosbesimit që na është krijuar në arritje ndërkombëtare. Kjo është çështje e sigurisë edhe brenda vendit. Ju e dini se këto ditë ka pas lajme të vazhdueshme për lëvizjet të Serbisë, domethënë në veri, për mobilizim forcash dhe në nxjerrjen afër kufijit. Pra, janë zhvillimet që nuk e kanë rrikat dimensionin e rrezikut dhe të sigurisë, që po lidhet drejt për drejt me strategjinë e Serbisë në territorin e Kosovës. Pra për ta mbajtur gjithmonë një vend jo të qëndrueshëm politikisht, jo stabil në aspektin funksional. Pastaj plus ato politikat gjëra e diskriminimit, pakica ku ta diunë që i nxorën nga veprimet në veri pa koordinuar me aleatët, të cilat pas 5 vitesh jashtë çfarë na sollën. Prapë kemi një situatë njëjtë në veri, lëvizja është e lirë, por siguria është në minimum. Ka tani shpërfaqje të bazave të armatimit, proliferim armësh nëpër komunitetin serb, afrim të Serbisë në kuvijat kufijit, që po shfrytëzon për politikat e veta ditore, sepse ka procesin zgjedhor, një shkollë e vjetër e njohur tani, dhe unë besoj se kur t'ja shtojmë kësaj edhe dobësimin e strukturës policisë, pastaj edhe FSK-s, e cila është një proces implementimit të kapacitetet plot operacionale, por vetëm në formë selektive, pra blerjet të cilat japin efekt publik, sa për votë, për konsum politik, por jo për përmbushje kapacitetet plot operacionale, tregon se kemi një stërkeqe shumë dimensionale brenda vendit, të cila përbën rrezik. E tash është problem se këto ditë ne u përballëm me një situatë kur prapë po fillohet ajo mobilizimi atyre strukturave që kanë qenë kundër luftës, që janë edhe sot kundër strukturave të luftës, duke i cilësuar si struktura që luftuan për lirin, po për kapje të pushtetit, apo për largim të Serbisë për të zëvendësuar gjërat. Dhe këto narracione që po krijohen e kanë një qëllim shumë negativ. Këto mosmiratimi i ligjit, kjo në rezultat mas pari i mosmiratimit të ligjit për mbrojtjen e vlerat të luftës, pra nuk kemi një sistem vlerash të kodifikuar. Dhe mosmiratimi i këtij ligjit ka një qëllim strategjik në vetë të kësaj strukture politike, është tendenca për të shtyrë organizatat dalën nga lufta apo veteranat në vetgjyqësi. Pra, dhe këtë pastaj këtë veprim vetgjyqësie ta përdorin si argument ndaj vetë eksponentëve të luftës shlirimtare. Pra, janë tani nuk është diçka që zhvillohet nga herë, por do të thonë se këtu janë shpërfaqur shumë aktorë
që kanë janë të identifikueshëm, kanë përdorur metoda që tani më janë të identifikueshme, i keni parë ka eksponent e atij eksponent pro-jugoslav, atij jugonostalgjizmit, apo të rritur në patriotizmin jugoslav që janë shpërfaqur vetë dhe dalën nëpër media përmes disa ekspozitave nëpër sheshe, nëpër shkrimë dhe botime të ndryshme. Pastaj forma të deklaratave sinkronizuar nëpër media, të cilët kanë pasur qëllimin degradimin e vlerave të luftës, e kjo i bën faktikisht sa është një strategji e qartë për një nxitje të reagimit vetë gjykues të këtyre strukturave. Kjo çfarë ka qëllimin në final? Dërgimin në mesazhe në dhoma speciale në Hag, se këta janë eksponentet edhe unë sot e krimit dje. Pra është tendenca për ta ushqyer atë pretendim të akuzës në Hag se kemi të bëjmë me një strukturë e cila për atë asaj siç që kanë përcjellsuar ata ndërmarrjet përbashkët kriminale dhe unë mendoj se është ushqyer jo vetëm këtë periudhë fundit. Kjo është diçka që po ndodh prej pas luftës me veprime të koordinuara, me dezinformim sistematik dhe të koordinuar etj. Pra, kjo po vjen nga një strukturë e cila tradicionalisht është edukuar në frymën e këtij patriotizmit jugoslav dhe tani po provojnë me artikulu se nuk po lexohet në çarqet as mediale pas politike, me artikulu një si them narrativ të rrezikshme sa i përket procesit politik i Kosovë. Pra, po duhen me relativizu kauzën e luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, që ka qenë kauza e lirisë, dhe me kthy në një kauzë e cila gjëja pas ka qenë një konflikt i brendshëm, pra kundër mendimit ndryshe që pas ka ekzistuar në procesin plural politik të kohës së okupimit e disa politikë dhe pluralizëm ke mujtë me zhvillu në atë kohë. E kjo është një situatë shumë e rrezikshme, kur pra po tentohet të thuhet se lufta UÇK ka qenë një represion ndaj një shtrese që përfaqëson të ato mbetjet e organizuat një strukturë pro-jugoslave që në atë botë kishin edhe një orientim ideologjik pro-jugoslave dhe ishin në atë kohë nga lëvizja pro-jugoslavi, nga lëvizja jugoslovenet e bashkuar, nga lëvizja e majta jugoslave apo po tamam ashtu jugoslavenska lëviza, të cilat i ku dhe hequr në atë botë, zoti Veton Surroj, që ka qenë lider i këtyre lëvizjeve dhe ka bën garë elektorale kundër lidhjes demokratike atë botë dhe partive që kanë përbërë spektrin plural në Kosovë, në okupim të Serbisë, e të cilat edhe sot e kësaj dite zoti Surroj është kryekëshilltar për negociata me Kurtin. Është promovuesi i idesë së Republikës së Tretë, që është ofruar në takimin Milošević Holbrooke, si kurs për heqjen e Serbisë nga këtu. Republika e Tretë ka qenë pjesë e asaj RFJ-s për Federatës Jugoslave mes Serbisë, Mali dhe Kosovës. Dhe ata e promovuan këtë projekt në zgjedhjet e vitit 2021, ku morën po ashtu një shumicë të kualifikuar siç ishte 50%, e kjo po është një rrezik për vetë tarmen dhe shtetin e Kosovës. Unë mendoj se pati një përgjim që u shpërnda në takimin e zotit Kurti me zotin Macron në gjatë vizitës në Paris, ku ai i bën të thirrje të drejtë për drejtë, siç ishte e parafrazuar, kam rrugë dikon në një pasus nëse më e me gjithë, i thotë i nderuar zoti president, ju lutem të koordinoni edhe me kancelarin Merz dhe në gjykatat dhe në dhomat speciale të vendimi i gjykatës të jetë në favor të drejtësisë. Po më poshtë pastaj ishte në njëjtin tekst se lirimi i tyre, shpesh çfarë paragjykimi. Lirimi i tyre, po fjala për liderët e UÇK-s, do të jetë pengesë për zbatimin e planit evropian për paqen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Pra, këtu kemi të bëjmë me një ndërhyrje të rëndë politike mbi drejtsinë dhe një instrumentalizim të asaj për agjenda negociuese, të cilat deri më sot nuk kanë treguar se janë të mira në Kosovës. Tashti kjo ka çarkulluar në nivelet e larta të inteligjencës për shkak se Macron ka një përplasje me presidentin amerikan Trump dhe nga këtu ka dalë kjo. Sipas gjitha informatave të këtyre që pretendojnë, i ka edhe zoti kryeministër Rama dhe në USB këtë shënim. Kështu që unë mendoj se kemi të bëjmë jo vetëm me një narrativ kundër luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, por edhe një mekanizëm i cili po vën në pikpyetje edhe seriozitetin e vetë shtetit dhe funksionimit kushtetues të Kosovës. Nëse këtu nuk gjenden mekanizma që të ndalin këtë strukturë politike në këto aventura të rrezikshme ndaj suverenitetit dhe integritetit të shtetit. Dhe nëse në shumë shpejt do të kemi lider të luftës në Kosovë,
që ata ta morën rolin e ndaljes së kësaj tendence, atëherë ajo çfarë pres një ditë vendet dhe të popullit që kanë problem në konsolidimin e identitetit vet, mbi vlerat kombëtare që janë të sistemuara dhe të kodifikuara, zakonisht kanë përfunduar në përplasje qytetare apo me gjuhën konvencionale lufta civile. Modeli më i eklatant është Shqipëria. Në vitet 90 e bën ndryshimin e regjimit në formë demokratike, mirë po në 97 nuk ka asgjë mangët një luftë civile. Qartë. Ndërkaq, zoti Berisha, në Kuvendin e Kosovës janë përfshirë disa reagime pas deklaratave të deputetit Fatos Geci, i cili sigurisht të deklarata u cilësuan si të rënda dhe përçarëse. Fjalimi i tij i drejtuar ndaj ish-presidentit Hashim Thaçi mbas vendimit që u dha për Naim Urselin, ku bëheshe fjalë për vrasjen e bashkëshortes